Shikues nderuar, ju përshëndes, jam rikthyer edhe këtë ditë në TikTok, ku do ndalemi tek lindja e mesme, pra se çfarë po ndodh në zhvillimet e fundit, dhe më pas do ndalemi edhe tek Kosova dhe Serbia. Nisim me tensionet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit, të cilat ashtu si dim po hyn tashmë në një fazë të re, ndërsa përplasjet për kontrollin e ngushtisë së Hormuzit po kthehen në pikën kyçe pra të krizës në gjirin persik. Dhe ndërkaq, sipas disa analizave, armpushimi i vendosur 4 javë më parë po tregon edhe shenja dobësimi tashmë, ndërsa përpjekjet diplomatike mes palëve kanë ngecur, duke rritur kështu rrezikun e një rikthimi në luftë të plot. Kam të ftuar ditën e sotme për diskutuar mbi këto zhvillime të fundit zotin Hisem Berisha. Ju përshëndes, kënaqësi. Përshëndetje për ju. Atëherë, zoti Berisha, sa i përket të tensioneve mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit, ku ashtu si e thash, pra po hyn në një fazë të re me zhvillime që po ndikojnë sigurisht drejt për drejt në stabilitetin rajonal, por edhe atë global. Si e keni parë të gjitha këto lëvizje të fundit dhe si duhet lexuar edhe kjo fazë e re pra e përballjes mes dy vendeve? Po t'ju referohemi deklarimeve të fundit, qoftë nga Irani, po në veçantë të presidentit Trump, atë këto zhvillime tregojnë se bota nuk po shkon drejt një paqe të qëndrueshme, por rendi ndërkombëtar faktikisht po mësohet të jetojë në një farë tensioni permanent, të cilin pastaj determinojnë edhe interesat caktuar, sepse kjo shkon përtej atyre pretekstit apo casus bellit për këtë luftë që ishin çështjet e bërthamore e tjera, po nuk është më një krizë e zakonshme. Por kjo projekt dhe ekuilibrat globale të rënit të sigurisë, të cilët faktikisht ju keni pas se ky konflikt në pjesën e gjirit ka pas impakt shumë dimensional pothuajse të gjitha vendet e botës. Edhe mund të thuhet lëshëm se në thelbin e kësaj përplasje qëndrojnë është konflikti i interesave në një anë ju dini Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë me kufizu kapacitetet strategjike të Iranit edhe me frenu rolin e tij dhe ndikimin e tij në rajon. Ndërsa Irani ka pothuajse të kundërtën e këtyre, domethënë e këtyre kërkesave shërbave që janë njoja asaj fuqisë rajonale se kërkon të jetë një hegemon i lindjes mesme, duke qenë i suportuar dhe duke qenë një proksi e shteteve që thyen interesat e tyre për plasjet më shërbare, siç janë Rusia, Kina, India e tjera, dhe kërkon heqjen e këtij presioni ekonomik që është vendosur, që normalisht se ka vendosur në një pozicion të vështirë. Edhe tani kur kem këtë një asimetri dhe përplasje interesash, atëherë edhe zgjidhja është më e vështirë. Bile mund të thuhet se shumë pak mund pritet se mund të përmbyllet me një marrëveshje përfundimtare, jo pat edhe paqja që u vendos, ka qenë gjithmonë e lëndueshme. Në aspektin ushtarak, ju dini se tani kemi një supremaci të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, edhe në aspektin ajror, edhe raketor, por edhe atë detar, pastaj aftësitë e C4-ri, ICR të shërbave janë në kulmin më të lartë, kështu që unë mendoj se prania ushtarake amerikane është një presion i madh në rajon dhe është një presion serioz dhe është determinues i zhvillimeve atje, por edhe i zgjidhjes atje. Ky Irani përmes këtyre strategjive asimetrike, pra duke përdorur proxy apo forcat ndërmjetëse, po mundohet të kapi kontrolloj këto pika strategjike siç është Hormuzi, edhe nuk përmend asnjëherë po ashtu kjo kanali i Malakas që është shumë më strategjik se sa Hormuzi, por këtu po mundohet ta intensifikoj rolin e vet, ndoshta Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe kanë krijuar një lloj tolerance për shkak të tendencës për të përballur vendet që kanë interes në këto dy kanale për furnizime me asete strategjike siç është energjia, nafta e tjera, dhe në kurse në aspektin diplomatik ju keni pas se rezultatet janë të kufizuara për me arrit një marrëveshje, edhe problemi është mungesa besimit mes palëve që është shumë normale sepse Irani është influencuar nga Rusia dhe Kina e tjera që kanë interese aty, edhe janë objektiva politike të papajtueshme të cilat besoj se do ta marrin tensionin kështu, domethënë ndoshta mund të ketë në marrëveshje të pjesme apo të përkohshme, por unë më shumë i shoh këtu tendenca për një shtyrje të krizës se sa një zgjidhje definitive të saj. Se efektive janë aktualisht, zoti Berisha, edhe përpjekjet ndërkombëtare për t'i ulur tashmë këto tensione mes SBA-s, Iranit dhe Izraelit? Tash
Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë në terrorin primar. Aleatët e saj dhe zhvillimet që po ndodhin, mos harrojmë se lufta po zhvillohet në disa fronta. Lufta në Ukrainë është luftë faktikisht kundër Rusisë. Lufta në lindjen e mesme faktikisht është luftë që sfidon Kinën dhe interesat kineze dhe indiane apo dhe pretendimet e tyre në Indo-Pasor. Rreziku më i madh nuk është një vendim që do të ishte një vendim i prejer për të shpallur lufta, apo për drejt për drejt me pas luftë. Po janë të incidentet e pa kontrolluar që mund të përshkallëzojnë situatën. Zaten edhe historia e konfliktit më të mëdha ndërkombëtare nuk ka filluar me ndonjë strategji të madhe për një luftë mirë, por që gabime të vogla në terren të cilat pastaj kanë pas kosto. Ajo që reflekton në ky realitet është se konfliktet nuk po zgjidhen, ato vetëm po menaxhohen edhe fuqitë më dhënën e parkuarme nuk po synojnë domosdoshmërisht me mbyll krizën. Kjo po vrehet me këtë konotacionin dhe korrelacionet diplomatike që po zhvillohen qoftë drejt për drejt nga SBA-t, po edhe pastaj aktorët tjerë të cilët përfitojnë situatë apo ndaj cilëve ka impakt ekonomik e strategjik. Dhe më shumë po janë të interesuar për kontrollin e tyre, për të etabluar pastaj interesat strategjike të tyre. Pra, unë pritjet për një zgjidhje të shpejtë do të shifsha si jo reale, ajo çfarë mund pritet mund të jenë prapë një vazhdim i tensione me këto përshpallëzime të kontrolluara. Jo shihni se goditjet e SBA-ve janë gjithmonë prevenuese, gjithmonë në përmbajtjen e asaj deterencës apo deeskalimit kontrolluar që është përmes presionit ekonomik dhe goditjeve me precizitet kirurgjikal të objektiva që ende mbi të cilat ende mban forcën Irani. Pastaj ky përshkallëzim i kufizuar unë mendoj se janë tendenca për të quajtur sinjale Iranit se është i pafuqishëm përballët me supremacinë ushtarake të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kështu që nuk e di në një tendencat ose lejimi për të shkuar në një konflikt gjithëpërfshirës do të jetë me pasojë, domethënë edhe sepse kjo ka më impliku pastaj edhe çështjet e interesit strategjik siç është energjia globale, pastaj arkitektura sigurisë në lindjen e mesme, e cilat tërësisht do të pësoj ndryshime. Prandaj unë mendoj se Irani dhe interesi i vendeve që kanë ndikim është pikërisht deterenca që ka ofruar përmes një procesi të mbështetjes makroekonomike, e cila do të mundsonte pastaj edhe një reformim edhe të strukturës të sigurisë në veçantë, se pa reformim të sistemit sigurisë nuk ka stabilitet politik dhe kjo duhet pritej. Unë mendoj se edhe krijimi i bordit paqes do të ketë mundësi të ofrojë asistencë këtyre vendeve që këto të bëjnë reforma, pastaj këtu mbrojtë edhe dinjiteti njerëzor dhe jeta ndërkombëtare, pastaj çështja e stabilitetit ekonomik për shumë vende të rajonit, kështu që ajo që pritet është këto tensione të jenë më të kontrolluar, pastaj negociatat mund të jenë të pjesshme, por mund të mbajnë gjithmonë një ekuilibër të brisht që